Voglio soprattutto ringraziare Edi Rama. Kryeministja me Meloni ka zgjedhur ekranin e RAI 3 për të mbrojtur homologun e saj shqiptar Edi Rama përballë sulmeve të Somajtës dhe medias italiane që përkratë për zbatimin e planit për ngritjen e qendrave të pritjes së refugjatëve. Voglio soprattutto ringraziare Edi Rama. Dua të falenderoj publikisht Edi Ramën sepse ai ka qenë objekti çdo lloj sulmi që kur vendosi që të nënshkruaj këtë protokoll me ne. Di firmare con noi questo protocollo, ma quello che Edi Rama voleva fare era semplicemente aiutare l'Italia. Ajo që dëshiron të bëjë Edi Rama është të ndihmojë Italinë. Fakti që e majta këtu kërkonte përjashtimin e tij nga Partia Socialiste Europiane, që e quan Shqipëri narkoshtet. Fakti që atij atribuojnë fjalë që nuk i ka thënë është padrejtësi. Nuk e kuptoj pse e majta italiane nuk e falenderon Edi Ramën që po na jep një dorë për të përballuar fenomenin e emigracionit të paligjshëm. Besoj se ne duhet ta falenderojmë të gjithë Edi Ramën për këtë kontribut. Si pas Melonit, projekti me Shqipërinë për ngritjen e qendrave të pritjes së refugjatëve po ecën përpara, madje po shërben si model edhe për shtetet të tjera. Progetto Albania va avanti e sarà operativo. Projekti me Shqipërinë po ecën përpara dhe do të jetë plotësisht funksional pas një kohe jo shumë të gjatë. Ky projekt dëshmon se ne po i bëjmë këtë lëvizje për të mirën e vendit tonë. Mendoj se kemi të bëjmë me një projekt shumë strategjik. Të gjithë duhet të kuptojnë se nëse protokolli me Shqipërinë funksionon siç duhet, do të ndikonte pozitivisht në menaxhimin e duhur të refugjatëve të paligjshëm, edhe në nivel evropian. Gli esponenti del PD prima ci accusassero di voler fare Guantanamo. Dikur në akuzonin për ndërtimin e Guantanamos në Shqipëri, tani po ankohen se po vonohet procesi për ngritjen e këtyre qendrave të pritjes të të ashtuquajturës Guantanamo. Duhet të paktën një minimum koherence, por të mos së shqetësohen se ky projekt me Shqipërinë do të jetë i suksesshëm, duke shërbyer si model për të tjerët. Projekti për ngritjen e qendrave të pritjes së refugjatëve në Gjadër dhe Shëngjin pritet të lisë nga funksionimi në muajt në vijim, duke pritur në të refugjatët e shpëtuar në det nga Marina Italiane.